disa kilometra larg Kosovës. Në pak orë udhtim arrim në zonën ku shtrihet qyteti bukur i Lezhës, që shumë kohë më parë njihej me emrin Lisitan. Të vendosura të gjitha në një vend, mali, fusha, deti, laguna, monumentet arkeologjike dhe ato historike bën që ky qytet të jetë një zonë frekuentuar nga shumë turistë. E ndër monumentet kryesore që sjell turizmi në këtë zonë është edhe memoriali i Skënderbeut, apo katedralja e dikushme e Lezhës, e cila ngërthen në vete një stil gotik kolonial. Endemi në vendin ku ndodhen ngjarje të mëdha. Më 2 mars të vitit 1444, pikërisht në këtë vend, u mbledh kuvendi i Lezhës, ndërsa këtu është varri në cilin në vitin 1468 është varrosur gjesh kastriot Skënderbeu. Paulin Zefi, historiani i qarku të Lezhës, jep detaje për këtë monument në të cilin historia popullit shqiptar mori një kohë tjetër. 10 vite pas vdekjes së Skënderbeut, me datën 4 shtator të vitit 1478, qyteti i Lezhës u pushtua dhe pasi osmanët pushtuan qytetin, katedrali u plaçkit, Lezha u pushtua përfundimisht gjithë rajonin e Lezhës nga perandori osmane dhe në vitin 1580 ky objekt, pra kisha katedrale, Shën Nikollit u përshtat si xhami dhe përnderit e Sultan Selimit u njësit xhamia Selimie. Zefi mëtej të regon edhe për disa nga strukturat antike të cilat ishin zbuluar kohë më parë. Fillimisht, në basë gërmimin arkeologjike, zbuluar se janë zbuluar disa struktura antike, janë zbuluar 90 metër, 1 metër, 87 cm, cilat lidhen me një objekt pagan, pra tempull pagan i lirë romak shekullit 2 para Krishtit. Në vitin 313, pasi Konstantini i Madh i Liris, pra i lirë, perandor i Romës aso kohë, shpallje diktin e Milanës duke bërë fene krishterë si fe zyrtare të perandorisë romake, me radhë fillon ndërtimi objekteve të reja, por edhe disa faltore të cilët ishtin tritit pagan u përshtatin si objekte kultit besimit krishterë, një ndërta edhe ishte edhe kisha e Shën Nikollit, të themin edhe pajtori mbrojtës qytetit Lezhës. Tutje a i fletë dhe pëngjarje të cilat ndodhen pikrish në këndërtes me mure të larta, ku tash më qëndrën busti Skënderbeut e prapa ti edhe mozaiku i flamurit shqiptar. Tu e në zhvilluar dy ngjarjet më të rëndësishme në historinë e popullit shqiptar. E para lidhet me datën 2 mars vitit 1444, kemi të bëjmë në bashkimin e pare politik, ekonomik dhe ushtarak të popullit shqiptar në nuthesin 6 kastriot i Skënderbeut. Për fat, kesh bashkimi i parë dhe bashkimi i fundit në historinë e popullit ton, dhe ndërsa në datën 17 nëntor vitin 1468, pasi 6 kastriot i ndroj jetë, u varros pikrisht në këtë katedrale dhe mënyrë simbolike ruhet i varri simbolik që kemi këtu për para. Pra e në dy ngjarje shumë të rëndësishme, cilat pra vetë historia popullit shqiptar, pak të dy ngjarje, po themi, bestinën e Lezhës edhe eksistencën e heroit dhe vdekjen dhe varrosjen këtu në këtë monument, këtë objekt, do të kishte ndoshta një rrjedh tjetër, vetëm historia popullit tonë, por dhe historia e gjithë Evropës Qendrore dhe asaj perëndimore. 25 mburoja, të vendosura njëra pas tjetrës, me emrat e qyteteve ku i zhvilloi betejat të Skënderbeut, janë një detaj i cili tërheq vëmendjen e shumë turistëve. Si se i zhjesh kasetës Skënderbeut ka zhvilluar 35 beteja kundër perandrisë osmane, përfshi këto kemi dhe beteja kundër Republikës Veneciane, po dhe beteja që ka zhvilluar në Italinë e Jugut gjatë ekspeditës ndihmë të mbretit Ferdinandi ose mbretit Ferrante të Napolit. Janë vendosur në 25 mënyrë simbolike, nga 35-25 janë vendosur këtu në mënyrë simbolike të parashjes e 25 vite qendres kundër perandrisë osmane, pra nga një vitin 1443 deri vitin 1468. Historiani nga Lezha tregoi edhe për numrin e madh të vizitorëve që frekuentojnë këtë monument, e që zakonisht janë turistë nga Kosova, Gjermania, Italia, Japonia e deri tek ishujt Filipine. Ky memorial është një objekt i cili përkujton veprën dhe historinë e gjesh kastriot Skënderbeut, i cili si i tillë u ndërtua në vitin 1981 mbi gërmadhat e xhamisë Selimie në Lezhë.